Mirë mbrëma të dashur qytetar edhe 23 minuta në ndajnë nga mbyllja e kutive të votimit për të gjithë ju, gra dhe vajza, të cilat jeni roptuar duke bërë punët e shpis, lërini për 5 minuta dhe dretoju një shëndrave të votimit. Për të gjithë ju burat që keni luftuar gjithë këto kohë, për të mbajtur familje tuaja, dretoju në shëndrave të votimit dhe bëhu pjesë e ndryshimit për gjithë ju gjyshër dhe gjyshër, të cilët nuk e një pas mundësi për të lëvizur. Meri në telefon një prituaj që t'ju marin me makin dhe t'ju qëjnë në qëndrat e votimit. Ndryshimi ka ardhur, boni dhe ju pjesë ndryshimit. Êshtë e jash zakonçme pjesë marja, por dhe një vot është e domozdoshme për t'a qua Shqiprin më shpejt në Europë. Jam jash zakonisht optimiste, projekcionet janë të jash zakonçme, fitoria e opozicës është e jash zakonçme, të gjitha ta që janë skeptik, të cilët nuk besojnë ke institucion e votës, në këto 28 minuta, 23 minuta që u kanë betur, të drejtojnë me vrap, me vrap, me vrap në qëndrat e votimit. Duat falenderoj të gjitha ta që kanë votuar, të gjitha to 33 a që kanë qënë pjesë e këti procesit, të gjitha ta bura dhe gra që duan të ndryshojnë, Shqiprin dhe duan të sielin me të vërtet atë klim, atë të frym dhe atë entuziasm. Mjafton të shikoni qëndrat e votimit, mjafton të shikoni fëtyrat e trimve dhe trejave që janë rrugve të tiranës, të dursit, të elbasanit, të korqës, të fierit, të shkodrës, të sarandës, të vlorës, ku do të shikoni që ndryshimi është aty. Boni pjesë ndryshimit, votoni, votoni, votoni. Sot më shumë se kur, vota juaj ka vlerë, sot vota juaj përfundimisht transicionin. Sot vota juaj përfundimisht i jep për drejtimi Shqipëris drejt e Europës, më të sigur të sekur. Falemderit dhe urime fitore të gjithve.